përqendrim të madh. Kur thonë infrastrukturë, keni fjalën për shtretërit? Jo, ata e kapacitetet, ata keni fjalën për infrastrukturën rrugore të mirëfillt, asaj që okay. Besoj, jeni ndjeni gjithë që vjet nga Saranda për shkum Sabil, është tash edhe 3 orë dhe 4 orë, ka pas raste në një ditë piku, domethënë me jaks 18 kilometra. Samilit për bëjt një reklam shumë e madhe, një të botë. Unë para 2 javësh, po, para 2 javësh e më thyrë nga Italia, dhe gjatë takimeve rastisht për restoranë të mjerës, gjithë jersin që do të shkojmë në Samil, do të shkojmë në Shqipëri. Dhe si vetë pritet jim, numër jashtë së kërështi madhë, i bumi pa parë, drejtim Samilit. Por ku të shkojmë ta jersin Samil? Duke fillu që infrastruktura që mungon, duke filluar që kapacitetet e akomoduse që mungoj, dhe duke pasi përqendrim kaq madh, mendoj që duhet bërë kujdes shumë i madh. Duhet që të mundësi të fako alternative me qëllim që ashtu që thotë kryeministri Kinserti që në qoftë se këta herë largohet me ribut kia, atëherë ne nuk do të kemi më turist dhe nga një bum i madh turistik do të kthehet një bumerang. Faleminderit Zoti Kasa, do të vazhdojmë me një disa nga problematikat kryesore. Pyetja vazhdon në koma tjetër e njëjtë, përpara se shikojmë edhe disa tabela, të cilat do të ndihmojnë në analizën tonë. Jemi gati sipas jush? Mendoj që si vend ne kemi dy sfida të mëdha përpara. E para është